për fat kam mbuluar për disa vjet komunitetet fetare. I kam mbuluar jo, nuk i kam pasur varësi se s'mund të kien, po i kam mbuluar marrëdhëniet e shtetit me komunitetet fetare. I vetmi element ka qenë që ne kemi pasur tre komunitete të mëdha fetare, që janë muslimanët, katolikët dhe të krishterët, të cilët në kuadrin e përmirësimit të si thuash të marrëdhënieve të shtetit me to për kthimin e pronave të tjerë dhe duke për të zbatuar kushtetutën u hartuan marrëveshjet që përcakton nëni 10 i kushtetutës ndërmjet qeverisë shqiptare dhe komuniteteve fetare dhe diskutimi ka qenë nëse sektit të Bektashinjve i duhej dhën statusi i bashkësisë apo i komunitetit, pra ky status i barabart me komunitetet e tjera fetare, apo jo, dhe është arritur t'u jepet edhe sektit të Bektashinjve, të cilët për hirës të vërtetës kanë lënë një gjurmë të madhe në historinë e Shqipërisë, kanë luftuar, Bektashinjët shqiptarë kanë luftuar fort për pavarësinë e Shqipërisë, në për të qetë e Shqipërisë, duke po përmend të qenë e Frashërit, është mbajtur kongresi i Shqipërisë së Jugut i drejtuar nga Abdyl Frashëri, i cili mori vendim që të bashkohej me lidhjen e Prizrenit dhe që Abdyl Frashëri shkoi si përfaqësues i Jugut të Shqipërisë atje. Pra Bektashinjt, baballarët Bektashinjt, dervishët Bektashinjt kanë dhënë një gjurmë të madhe. Dhe për këtë, për hir të kësaj, shteti shqiptar dhe aty është dhe bashkëpunimi edhe të gjitha forcave politike në parlament ishte që po edhe Bektashinjt duhet marrin statusin e bashkësisë fetare. Po flasim para 97-s. Po para jo jo para 97-s. Nuk e di, unë po flas nga 2005-a deri në 2009-ën, deri në 2010-ën. Se pikërisht në këtë kohë erdhi ky propozim sipas jush, të cilin e zbuluam nga gazeta amerikane. Shikoj, sipas mendimit tim, Rama për hir të vërtetës është ajo natyrë politike që lëshon sfida të mëdha të opinionit duke i konsideruar para opinionit duke i konsideruar ato si pjesë të PR-it të marrëdhënieve publike që ai bën me shoqërinë shqiptare. Dhe unë mendoj që është asgjë më shumë përveç se një lëvizje politike e tij e menduar në mënyrë të tillë që parashikon edhe zgjedhjet e ardhshme të vitit 2025. Megjithatë, unë do të thoshë një gjë. Absolutisht politike elektorale, sepse ne kemi disa të dhëna që na japin mundësi të gjykojmë nëse projekti i hedhur në tavolinë nga zoti Rama është i mundshëm të realizohet apo nuk është i mundshëm të realizohet. Për hir të vërtetës dhe shumë specialistë kam dëgjuar këtë ditë shumë specialistë, ka thënë që kushtetuta nuk lejon krijimin e një shteti sovran brenda territorit të Shqipërisë, dhe kjo është e vërtetë. Fillojmë që me pikën 2 të nenit të parë të kushtetutës që thotë Republika e Shqipërisë së shtet unitar dhe i pandashëm, vazhdojmë me pikën 4 të kushtetutës së cilë përcakton që tërësia territoriale është baza e shtetit së bashku me disa tjerë, shteti i drejtës, liri dhe drejta njerëzore etj. Etj. Është baza e shtetit dhe shteti ka detyrë t'i mbrojë ato. Vazhdojmë me statusin që u jep ose detyrimin që forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë në nenin 15 kanë për detyrë të mbrojnë sovranitetin dhe tërësin territoriale të Republikës Shqipërisë. Mendoj që kryeministri i vendit për stafet dhe sigurisht për të gjithë PR-in që ai bën është i informuar dhe për kushtetutën. Pa diskutim. Dhe nuk besoj që do të ishte naive ta mendonim që ai nuk e di. Jo, nuk është naivitet, sepse kërkon, sepse kryeministri ka hedhur dhe idenë e amnistisë fiskale që do e bënte edhe amnisti penale. Apo jo, e mbani mend dhe madje kur u kundërshtua nga bashkimi. Jo, po pra po. Tjetër kategori ishte fiskalia dhe me penale, që ata që do sillnin paratë e pista do nuk do prekeshin penalisht dhe megjithatë edhe kur komuniteti ndërkombëtar. Një minutë. Kush do sillte kapitalin? Jo. Amnistia fiskale pra. Kushtet të ofronte kapitalin kur në emigracion me fare penale, sepse para nga njëra tjetër. Sepse jemi ashtu, po që ju e shpjegoj, parat që do vinin. Po pra, në emigracion do të kërkoj burimi, ka që tjetër. Po pra, që këta nuk do kërkoj burimi, po kjo është
sepse kodi i sotëm penal kërkon dhe burimin e parave dhe nëse janë pista, po jo se falen ata për veprimtarinë e tyre. Jo, amnistia fiskale shoqëroi me amnistinë penale po tjetër. Ne se jemi në tjetër temë. Pra, kryeministri e di edhe kur janë projekte ose propozime të cilat e di që nuk kalojnë ai hedhën tavolinë dhe është natyra e tij. Është natyra e tij për të qenë në qendër të vëmendjes saq më tepër që e hodhi domethënë iden në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për më tepër edhe në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s. Nga ana tjetër ka edhe një element tjetër që duhet kemi parasysh faktin që nënë 10 i kushtetutës i jep e përcakton shtetin si të paanshëm ndaj komunitetet fetare dhe që i konsideron të barabartë ata, që do të thotë që shteti nuk mund të mbështesi një bashkësi fetare, të krijoj kushtet dhe në krijimin e një shteti të pavarur, dhe nga ana tjetër të mos t'i neglizhoj ose t'i diskriminoj të tjerët, sepse një lloj diskriminimi është. Nga ana tjetër po ashtu, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë i përcakton bashkësitë fetare si subjekte të jashtme, pra jo si pjesë e shtetit shqiptar, si subjekte të jashtme. Dhe duhet kemi parasysh që statusi i marrëveshjeve me bashkësitë fetare që ratifikohen në parlament është i barabartë me statusin e marrëveshjeve ndërkombëtare që ratifikohen në parlament, që do thotë që një marrëveshje që qeveria shqiptare nënshkruan, po themi me Francën, dhe që ratifikohen në parlament, ka të njëjtën vlerë me një marrëveshje që qeveria shqiptare firmos me një nga komunitetet bashkësitë fetare dhe që ratifikohet në parlament. Dakor, po dhe në hierarkinë e burimeve të drejtës, marrëveshje fetare vinë më herë mbas kushtetutës. E kuptoj, do ta shkruaj. Në këtë aspekt ka dhe një element, se kam dëgjuar që jo nuk e hedh dot në referendum ose Rama mund të ndryshojë kushtetutën. Po. Nuk i dhën kushtet referendumi për miratimin e një amendamenti ose për ndryshim në kushtetutës është fakultativ, sepse kushtetuta ngarkon parlamentin që me 2/3 të miratoj ndryshimet kushtetutës. Por, vetëm ruaj parlamentin. Por, ka një element tjetër, që miratohet amendamenti me 2/3, por 1/5, pra 28 deputet, kanë të drejtë që automatikisht atë që ka miratuar parlamentin me 2/3 ta çojnë referendum dhe këtu nuk ka gjykatë kushtetuese që thotë jo po nuk duhet çuar në këtë rast apo jo. Shkon automatikisht. Pra në këtë aspekt, ajo që thotë Rama që brenda vitin tjetër do ta krijojmë shtetin, do t'i japim tokë, kufit, edhe çfarë do bëj, nuk mund të bëhet në asnjë rast sepse ka duhet të kalojë në disa procedura, duhet ndryshuar kushtetuta, duhet shkoj dhe në referendum, se pa tjetër opozita do qënë referendum, pasaj duhet ndryshuan kodet penale, tjere, tjere. Por ka dhe një gjë, që e drejta europiane, një shtetin e së drejtës, dhe shteti së drejtës i konsideron komunitetet fetare të barabarta. Dhe në këta aspekt, Zoti Rama duhet zgjedhi, o të shkojnë bashkim europian, ose të bëj shtetin islamik dhe pastaj lidhemi me këtë çaj quhet konferenca islamike e vendeve. Aty jemi antar në atë konferencë. Jo, jemi antar, por përpara se ta përshpejtojmë për të shkuar për të parë pasojat ose sa mundur do të jetë.